Flasim pak për përfshirjen dhe mbështetjen e studentëve në projekte nga më të ndryshmet. Kjo gjë në fakt është gjithnjë dhe më shumë në vëmendje të kompanive dhe fondacioneve më të njohura në vend. Grupi Balfi në vijim të nismave të përgjegjshmërisë sociale me fokus edukimin dhe të rinj sigurisht, që prej 2021-shit ka krijuar Be for Students. Pra prej vitit 2023 me krijimin e fondacionit Mane, Be for Students është dhe projekti kryesor dedikuar arsimit. Sigurisht vazhdon të mbështet studentët, startupet lokale duke investuar në edukim dhe zgjidhje të qëndrueshme. Është edhe edicioni 5 është bërë tashmë i Be for Students, kështu që për të folur më shumë mbi këtë gjë, kemi sot në mëngjes në Wake Up Ana Petanin, e cila është koordinatore e programit Be for Students. Mirëmëngjesi. Dhe kemi dy fitues, kemi Mexhit Kastratin dhe Xhulia Kurtin. Mirëmëngjes të dyve dhe mirë se erdhët në Wake Up. Është kënaqësi që ju kemi këtu, po fillojmë ty Ana, të flasim pak se çfarë është programi Be for Students, pra kujt i dedikohet dhe si mund të bësh pjesë e tij? Përshëndetje. Atëherë Be for Students është një program i cili, siç u tha, ka lindur në vitin 2021 me fokus edukimin dhe të rinjt, pikërisht të rinjt studentët, sepse ata janë forca shtytëse e shoqërisë tonë. Mm-hmm. Pra ne kemi një, le të themi, një program të dedikuar 100% atyre. Në momentin që ky program ka lindur në vitin 2021, është munduar që të krijohet një urë fort lidhje midis studentëve, universiteteve, fakulteteve dhe kompanive të grupit Balfin. Programi dedikohet, siç e tham, 100% studentëve dhe mundësitë për ta, duke filluar që nga mundësitë për praktika profesionale, mundësitë për punësim në profil, ndihmesën në projektet e tyre sociale, por gjithashtu edhe në sipërmarrjet e tyre, pra iniciativat e studentëve. I munduar të jemi sa më pranë tyre, duke po ashtu duke dhënë edhe kontributin ton nëpërmjet investimeve në infrastrukturë në fakultetet publike, që në mënyrë indirekte dhe deri diku direkte ndikojnë tek studentët dhe tek rritja e cilësisë, domethënë edukim. Bukur, është gjë shumë e mirë, është çfarë duhet studentëve një dorë, sidomos kur janë në atë prag, po e quaj unë midis arsimimit edhe fillimit të një karriere. Që është shumë e rëndësishme, në fakt është një shtys shumë e madhe. Po meqense flisni për idetë e biznesit, pra se si suportoni këta të rinj edhe në ato idetë e tyre të para dhe për të nisur startupe të rëndësishme në jetën e tyre, si e keni konceptuar ju të gjithë të pjesën? Si zhvillohet ky program në vetvete? Për ta kuptuar pak më shumë. Po, Be for Students mbështetet në 4 komponente kryesor në mënyrë se si ne kemi ideuar. Komponenti parë është sipërmarrja, të cilën ne e realizojmë nëpërmjet dy konkurseve kryesore. Mm-hmm. Konkursi i ideve të biznesit, i cili është ai për cilin ne kemi ardhur këtu sot dhe kemi sjell fituesit e edicionit. Do t'i dëgjojmë edhe idet. Po, dhe gjithashtu kemi edhe konkursin Business Challenge Competition, që është konkursi i sfidave të biznesit, në të cilën ne kemi kompanitë e grupit Balfin që ndajnë me studentët sfidat e tyre dhe më pas studentët japin zgjidhje. Normalisht, pasi bëhen këto prezantimet dhe zgjidhen, le të themi, idetë më të qëndrueshme për kompanitë, studentëve ju mundsohet edhe qoftë internship pranë kompanive, normalisht edhe shpërblim monetar, por që është diçka shumë e mirë. Komponenti i dytë ka të bëjë me pjesën e praktikave dhe punësimit, të cilën ne realizojmë si thirrje 2 herë në vit. Pra 2 herë në vit studentët kanë mundësi të hyjnë në websajtin e Be for Students dhe të shohin të gjitha pozicionet e lira për praktik në të gjitha kompanitë e grupit. E qartë. Ata aplikojnë, përzgjidhen dhe më pas fillojnë praktikën. Do bëjnë praktikën e punës pranë kompanive ku ata kanë aplikuar. Dhe në shumicën e rasteve realizojnë edhe më pas punësimi i tyre. Po thonë, pra ju bëhet një ofertë që ata të mund të qendrojnë terma fat gjatë pastaj më tutje për ndajmën e tyre. Shumë mirë. Po dëgjojm pak edhe nga Xhulia dhe Mexhiti, që janë dy fituesit pra e këtij sezoni, po e quajmë të Be for Student, ata kanë pasur dy ide, Mexhiti një aplikacion i cili quhet Unify dhe Xhulia ka idenë e quajtur Two Slots One Sensor. Po nisim me ty Xhulia, na shpjego pak se çfarë është Two Slots One Sensor. Atëherë ky është një projekt i imi i cili korrespondon në dy sensor dhe një slot parkimi, e cila ruan domethënë dy slota, një sensor ruan një slot ruan dy slota parkimi paralel në qytet ose në parkinge private. Këtë ide unë kam pasur që këtu e dy vite më parë, por tani një slot do të thotë vend parkim. Po, vend parkimi një parle, slot është një vend parkimi. Dy slota mbulohen nga një sensor. Mm-hmm. Pra sensori, pra dy vende parkimi bie mbulohen po, nga një sensori vetëm. Po ky sensori ku vendoset? Vendoset në sipërfaqe të rrugës. Okej, okay, pra montohet në asfalt, montohet po thua. Në asfalt, po. Pra midis dy sloteve ose midis dy vend parkimeve ka një ndjesor atje. Po, ka një ndjesor, po dhe ky sensor na bën të mundur që të shohim kur është vendi parkimit i lirë ose jo. Interesant. Edhe me anë të një aplikacioni shumë shpejt
mendoj që mund ta hedhim në treg për pjesën, nëse njëkohësisht na jepet leje edhe nga bashkia, sepse normalisht duhet, që të kesh një leje që ti vendosësh të sensor, se kur do të jesh më shumë e bukur, domethënë sepse. Po, shumë interesante. Në fillim po mendoja të sillja mendjen vërdall asaj për ta kuptuar. Pra, un po imagjinoj tani po flasim për vend parkime paralele, pra kur makinat janë në rresht për një buzë rrugës si bie. Dhe midis dy vend parkimeve vendosë një sensor, ai mund të lejojë nëse njëri është i zonë apo tjetri është i lirë, dhe ky sinjal vjen ty në celular. Në telefon aplikacion dhe ti e shikon dhe mund ta rezervosh. Paska ven, po thua. Paska ven rezervon, ai vjen direkt në vendin e vendit. Pra ti nga shtëpia nisesh direkt në punë. Si e rezervon? Në kuptimin kush ta ruan? E lë domethënë sepse ti e paguon atë normalisht, sepse kemi mënyrat e pagesës PayPal, SMS, ideja është kush e ruan vendin atje, domethënë e ruan vetë aplikacionin, Okej. Sepse është domethënë kur ti e vendos sensorin çdo gjë është domethënë ta tregon ka të kuptoj mund të ketë e qartë se kuçi e shite dhe tjetri e shikon nëse shikon ti ka të kuqe atëherë e shi është zë nëse është shile është lirë dhe okay do duhet të mëson dhe njerëzit me këtë konceptin është pak i avancuar në kuptimin që e kuptova tani që mund të tani drita kuqe që ti nuk prakon dot atje me teknologjinë tani ne po bëhemi gjithë më të mirë po kurioz jam nga të ka ardhur si ide ose ku e frymzuar ka ndonjë vend tjetër që ka këtë modelin e sensorëve në Për momentin vetëm Holanda që pa piloton. Po nuk është një sensor me timin, pra sensori aty është vetëm për një stol parkimi, një sensor. Ndërsa ti e ke për dy vende parkimi ka një sensor në mes. Sepse mund të shikojë të para dhe pas, pra mund të shfrytëzohet dy fish. Ka disa modifikime të vogla ky sensori. E kuptoj. Shumë ide e mirë, edhe do dizaja drita kuqe do ndalonte që dikush ta zinte atë vendin sepse është i prenotuar, po e quaj kështu, edhe ai që ka nevojë që ta dhe pagesa gjithashtu bëhet përmes pagesave elektronike, po. Të pyesim edhe me Xhitin për aplikacionin e tij Unify, na tregon një çik më shumë, çfarë është? Në mënyrë më të thjeshtë është aplikacion që mundson rezervimet për restorante në Shqipëri. Unë jam i sigurt që çdo familje shqiptare ka emigrant ose kemi të afërm që janë emigrant dhe kur vinë në Shqipëri na pyesin ku të shkojmë, di një restorant, është së shpyti e letë, me të ndrejtë. Ja, është të fillon të përdojsh. Dhe pasaj, ku ja që numër e restorantit, ato ndoshta nuk kanë numër shqiptar farë, edhe s'kanë si ti marrin telefon. Kjo është një vështirësi le të themi. Po, pasaj, kur mendojnë për turista që nuk njohin farë shqiptar dhe s'din këtë pyesin, aplikacioni im bën këtë të mundur të shofësh restorantin në Shqipëri, të shofësh në hartë, të rezervosh restorantin pa atur nevoj që t'i marrësh telefon. Dhe po pat në kërkesë specifike, nëse ke ditë lindje ose nëse ke alergji mund t'ja shkruash dhe ta dim paraprakisht, domethënë. Kjo. Ja kuptoj. Edhe i vin në ndihmë turizmit, ose të dashur pa dashur absolutisht me një aplikacion që rezervon restorante të tjera, po qoftë edhe me Shiko, do vinë në ndihmë me të ndrejmë. Të të vërtetën. Po ne po sigurisht. Po takova në Adën dje dhe ishte çift, domethënë, dhe po më thoshin një restorant të mirë, na sugjerosh një restorant shkon për një darkë për çifën e tyre. E thash duhet mendohem, thash unë që të nderohem tash me juve se. Po, pse nuk është pyetje e lehtë. Ja sa të pyes dikë tjetër, po, se gjithmonë ka vende të mira, por që ata i kishin shfrytzuar ato vende, kështu që duhet me. Po do të thotë që pra synimi do të ishte që shumë restorante, në mos të gjithë, por shumë restorante të ishin pjesë e aplikacionit, edhe qoftë me hartë sot në Durrës, nesër në Vlorë, pas nesër në Korçë, Tiranë apo ku tjetër, të mund të shikosh edhe llojin e restorantit menun, do ishin këto të disponueshme gjërat? Po, do jetë të disponueshme, domethënë, restoranti gjithashtu mund të uploadojë edhe foto, edhe menun që një turist ta dië paraprakisht se çfarë mund të porositë aty, që mos vijë surprizuar, dhe ta di çfarë është menu. Aktualisht po flasim me disa restorante në Tiranë dhe në Durrës. Jemi në fazën ku po përfundojmë lançimin e apit. Besoj që brenda këtij muaji do e lançojmë, kështu që nëse kemi interesuar mund ta ndjekin në Instagram Unify Mobile App ose në websajtin tonë unify.al. Dhe besoj që shumë shpejt do na shihni live. Shumë mirë. Kjo është pse ndryshon nga këto të tjera, se nuk është po porosit pra to go por ti po prenoton një vend, ke një fest, ke një ditëlindje, ke një darkë për 4 apo 14, shënci ka dhe ti thua që nesër në darkë ora 7:30 ne duam të vim të ham darkën atje. Restoranti tani vjen
I vjen sinjali pra. Po, që ka një prenotim. Edhe duhet ta konfirmoj, që thotë që kemi bënë apo. Po, kjo është një opsion shumë i mirë. Për shembull, besoj që edhe ne do shkojmë drejt kësaj gjës, që ti nuk do gjesh më dot vende në për restorante thjesht mu tek mua tani të darkë dhe drek. Po eci dhe po ndaloj, do të them pas ka vend të lirë për mua. Pra në vende të tjera nuk ka shanse, domethënë të paktën në restorante të mira. Mos rezervosh ditë përpara. Ndonjëherë muaj përpara në. Se nuk ka vend, kështu që. Në Colmar në Francë ishte një vend aty ku mbanin rradh, domethënë janë 200 veta atje. Nuk ka vend, kështu që është gjë shumë e mirë. Po pra kjo do thotë që përveç faktit që okay me gjithë ti e ke fituar çmimin e parë, Xhulia çmimin e dytë, kjo gjë nuk ndalon këtu. Pra okay, hajde se dam këtë idenë, e nisëm e po e lëm aty. Kjo është një gjë që ju e vazhdoni, e përmirësoni. Xhulia tha që do që të ketë edhe ajo aplikacionin e vet. Po patjetër. Domethënë aplikacioni është në krijim. Edhe besojmë që për disa parkingje private normalisht jemi duke e përdorur. Okej. Okay. Pra në Durrës, momentalisht në Tiranë jemi duke kërkuar për parkingje private. Është më thjeshtë me është private sepse kërkon ato. Normalisht sepse me shtetin duhen leje. Po, ka hallë të tjera po. Mirë, është drejta sa po shkon gjithsesi. Po Ana, ti kthehemi pak edhe mënyrës se si Before Student për programin juaj. E para punës i keni parë ju këta të dy që ishin fituesit, ishin këta diçka që në fillim domethënë u ngritën antenat që aty ide sepse në fund fare pra ka dhe shpërblime, po? Po patjetër. Okej, okay, na trego pak. Atëherë që në momentet domethënë që ne kemi pasur workshopet e para, normalisht ide të cilat kanë qenë le të themi më të strukturuara dhe po ashtu ndikon shumë edhe mënyra se si studentët e prezantojnë po. Dhe mënyra se si ata i tërheqin domethënë personin i cilin po janë prezantojnë. Ne kemi pasur një juri e cila është ka qenë përbërë nga 3 ekspertë nga grupi Balfin, nga kompani të ndryshme, të cilët kanë bërë përzgjedhjen e ideve fituese. Normalisht ka pasur të bëjë mënyra se si ata e kanë strukturuar problemin, si kanë dhënë zgjidhje problemit, a do zgjidhi diçka reale në komunitet, pra një sfidë që komuniteti është duke e hasur. Mm-hmm. Dhe normalisht kanë fituar të dy çmime të ndryshme. Megjithë ka fituar çmimin e parë, Xhulia çmimin e dytë. Për tetë çmimit ne nuk ndalojmë këtu, sepse çmimi nuk është asnjë gjë, pjesa financiare në sensin për ta zhvilluar idenë. Ne vazhdojmë dhe japim mentorim atyre edhe për 6 muaj të tjerë nga vetë ekspertët e kompanive të grupit. Dhe po ashtu, në bazë të nevojave të tyre specifike, dikush mund të ketë nevojë për ta strukturuar edhe një herë planin e biznesit në pjesën e monetizimit, dikush pjesën e marketingut, ne i ofrojmë këtë mundësi. Gjithashtu kemi dhe terma, domethënë preferencial, nëse ose mundësi për bashkëpunimi me kompanitë që ata nëse ka nevojë. Dhe normalisht i ndjekim, i bëjmë follow-up. Pra suporti juaj është i vazhdueshëm. Pra që ideja mos mbetet thjesht aty, po të vihet si në jetë ashtu siç duhet. Normalisht nuk mund të. Po si ka qenë gara? Ka qenë gara vështirë se okay, ne kemi dy fituese të çmimeve të parë ndër të dytin, po si ishte interesi i të rinjve të tjerë në këtë edicion të 5 të ideve të biznesit? Shumë e vështirë, sepse ne kemi pasur disa ide të cilat juria vërtet ka dashur, domethënë që ti aplet e miqmimin edhe normalisht kanë qenë ide shumë të mira në fushën e ekologjike, në pjesën po ashtu kemi pasur turizmit, por kemi pasur 80% të ideve kemi pasur në fushën e teknologjisë, pra kanë qenë IT, kanë qenë pjesa e shërbimeve që mund të jepen nëpërmjet IT-s. Normalisht që kjo e bën akoma dhe më të mosfiduese. Të gjeshur, po, e kuptoj. Po në fund do aty pjesë të juve, si ishte për ju kjo provojmë me Before Students? Na thuaj ti, Xhulia, e parë. Provoj fantastike, mund të them, sepse që ke workshopet, dije jo pjesa mentorimit, ekspertizës që kanë ekspertët, normalisht çdo gjë vjen një pas një, edhe duke qenë se ne na duhet që ta formzojmë këtë ide në puzzle, domethënë si tip puzzle-i, normalisht kjo na bëri na ndihmoi goxha shumë. Okej, okay, kështu që ke shiuar, po themi kështu, ja vlen, do ta rekomandoje. Çdo student që ka mundësi që ta aplikojë, normalisht e rekomandoj që ta aplikojë. Okej, okay, bukur. Super, me gjithë për ty. Edhe për mua ka qenë një përvojë shumë e mirë. Gjerasin të falenderoj programin Before Students, ka qenë një ndihmës jashtëzakonshme dhe vazhdon të jetë një ndihmës jashtëzakonshme, do të thonë. Kështu që inkuroj të gjithë që të aplikojnë në çdo thirrje që hapin. Kur është thirrja e radhës, Ana? Po. Thirrja e radhës nuk i kemi vendosur ende sepse ka pasur një kërkesë shumë të lartë. Ne supozojmë që të bëjmë një thirrje në vit për konkursin ideve të biznesit, por duke qenë se kemi pasur ka kërkesa shumë. Ka kërkesë. Jemi duke menduar nëse do të japim vend për një thirrje të dytë të këtij viti, por gjithsesi ne prapë do të kemi dy thirrje. Njëra është thirrja për praktikat dhe punësimin, të cilët do të hapen në muajin gusht dhe studentët mund të aplikojnë. Dhe kemi dhe thirrjen për klubet sociale, e cila mbështet projektet me fokus social me impakt pozitiv në komunitet të studentëve. Edhe si mund t'ju gjejnë edhe një herë në faqen e webit të Before Students,
b4students.com. No, është në anglisht pra b4students.com, për ata që duan ta kërkojnë e ta gjejnë. Një mundësi për gjithë juve që keni një ide teknologjike apo jo, startupi jo domosdoshmërisht ka nevojë të jetë, mund të ketë bëjë edhe me keca, mund të ketë bëjë edhe me lloj-lloj gjërash, pra. Por teknologjia sigurisht është një gjë shumë, si shtet 80% pothuajse është e fokusuar në teknologji, se është ky brezi tani që është. Është ardhja e teknologjisë. Digital natives. Ana Betani është koordinatore e programit B4 Student, ndërkohë që fituesit e kësaj thirrje, dy të parët janë Mexhit Kastrati me Unify, këtu menë edhe Julia Kurti me Two Slots, One Sensor për parkimet e prenotuara. Shumë faleminderit. Sa mirë, sa mirë. Nuk dolem me makinë me blokazh aty, të çmendem se s'kemë vend parkimi.